Nika. Unë mendoj që Partizani ishte më sakt, interpretoi shumë më mirë ndeshjen, edhe pse nuk është se bëri po bëri spektakël. Normalisht për këtë lloj ndeshje nuk ka ndonjë spektakël të madh, e rëndësishme është merr 3 pikshi dhe sidomos në këtë ndeshje derbi, siç është Partizani Tirana, është të mundësh kundërshtarin, po jo vetëm në ndeshje, po dhe psikologjikisht në fushë. Dhe unë mendoj që Partizani arriti këtë punë. Partizani ishte shumë i sakt në organizimin e lojës, në marrjen e topit dhe nxjerrjen e topit nga një zonë në një zonë dhe në dalën sulm. Pika kryesore e Partizanit ishte ajo që tha Genci që presingun e çoi deri lart, por një nga pikat kryesore të Partizanit në fazën sulmuese është që të tre sulmuesit që ka si Bardhi, Asanin edhe Mensa janë të tre pa pozicion, ndërkohë që mbështetet edhe nga male on krat majt on krat djat dhe kjo i jepte përshtjellim shumë të madh mbrojtjes Tiranës në mesfushës së Tiranës dhe nuk po dinin të koordinonte. Dhe këtu bën gjatë gjithë kohës problem shumë të madh në fazën sulmuese të Partizanit. Një cilësi tjetër që ka Partizani dhe që po e tregon nga javën javë është ekuilibri që ka në dy mesfushorët e qendrës, që majnë bazamentin e gjatë gjithë kohës e ekuilibrit skuadrës, sidomos skuadra kur është pasur me si Hila me Telushin, janë dy lojtarë që i bëjnë atë që çdo moment që mund të kthehet topi nga faza në sulm dhe për dalë në fazën mbrojtje, Partizani në asnjë moment nuk gjehet me hapësira të mëdha sepse ka dy lojtarë që majnë dhe koordinojnë të repartin nga faza mbrojtje dhe faza në sulm, ndërkohë që Tirana nga anë tjetër nuk e bëri dot. Tirana nuk arriti të organizojë ndeshjen ashtu si duhet, nga presingu i madh që i bënte Partizani ose që nuk e toleronte me nxjerr topin nga portieri, arriti të nervozizëm dhe po shikojmë që një nga pikat më të rëndësishme të një skuadre futbolli është mesfusha që është e ura lidhse midis fazës mbrojtje dhe fazës sulm. Tirana dështoi dhe të tre lojtarët e mesfushës Tiranës nuk arritën dot nxjerrin e topin dhe sidomos dy lojtarët afrikan të dy sulmuesit të krahët nuk arritën asnjë moment të kuptonin se ku ishin dhe çfarë po bënin në fazën sulm. Prandaj unë mendoj që ndeshja u fitua nga Partizani thjesht nga ajo që interpretuar nga niveli i lartë presingut në zonën e Tiranës 1 dhe nga presingu psikologjik që i bëri Partizani.